Harta e re gjyqësore që u prezantua në fund të vitit 2021 nga Këshilli I Lartë Gjyqësor ka sjellë reagimin e profesionistëve të fushës. Nëse ajo do të vihet në zbatim, ndër të tjera do të shkrihet Gjykata e Apelit Durrës dhe Gjykata e Shkallës së Parë Administrative Durrës. Pra nëse ne kemi një fjalë të thjeshta për të kuptuar ata që po na ndjekin, nëse do zbatohet kjo hartë gjyqësore, nuk kupton që në Durrës nuk do të ketë më Gjykata e Apelit, nuk do ketë më Gjykata Administrative Shkallës së Parë, nuk do ketë më Gjykatë të Shkallës së Parë në Kavaj, nuk do ketë më Gjykatë Shkallës së Parë në Kruaj. Kreu I dhomës avokatisë Durrës, Lërval Petani, e shikon si një reaksion zinxhir këtë propozim të KLG-s, pasi bëhet për të plotësuar mungesën e gjyqtarëve që u krijuan nga vettingu, që në kundërshtrimin e mbrojtësve të ligjit është një reformë e dështuar, ndërsa nënvizon se janë kundër këtij projekti. Lidhja e Këshillit të Drejtues të dhomës vendore të avokatisë, I cili unanimitet vendosi që kjo hartë të mos përpranohet nga ana jonë, dhe të kundërshtohet në disa pika të detajuara. Nga gjithë bazë analizës tonë që ne bëjmë, konstatojmë që piknisja apo indicia e kësaj gjëje është mungesa e gjyqtarëve. Pra reforma ndërsi dha efektet e saj, pozitive apo negative që ofshin këto, për mendimin tonë deri diku janë është ka qenë një reformë e dështuar, jo një reformë funksionale, e cila ka sjellë mungesa të teksuara të gjyqtarëve në gjykatat e drejtë gjyqësore Durrës, gjykatat administrative të shkallës parë Durrës, gjykatën e apelit Durrës, gjykatën Kavaj, gjykatën Kruaj, gjykatën Elbasanit. Institucionet e drejtësisë nuk janë të vetmet që po planifikohen të riorganizohen në kryeqytet. Nuk është zgjidhje që nëse ka probleme një institucion të zhvendoset në Tiranë, shprehet avokati Petani. Durrësit I ke larguar kadastrën. Durrësit I ke larguar një pjesë të njësisë së mbledhjes së borxhit të tatimeve. Pra shumë shërbime që ti du t'i afrosh qytetarëve dorësa ti pa e largon për çon Tiranë. Ne kemi dhënë opinion ton negativ për këtë, sepse nuk është zgjidhje që nëse ka probleme një administrat, ne mund të heqim nga Durrës ta çojmë në Tiranë. Sepse mund të kemi probleme me bashkinë Durrës, do ta çojmë bashkinë Durrës në Tiranë. Mund të kemi probleme me portin e Durrës, do ta çojmë portin pa do ta çojmë në Tiranë. Pra nuk është zgjidhje që të ka probleme një institucion apo punës një institucioni dhe për këtë arsye ne ta marrim ti çojmë në Tiranë. Zvarritje proceseve dhe kosto të shtuara si pasojë mungesës së gjyqtarëve. Këto do të ishin rezultatet e hartës së re gjyqësore nëse do të vijë në zbatim, ku të humburit janë qytetarët dhe biznesi. Ndërkohë, në datën 11 shkurt, përfaqësuesit e KLG-s pritet të zhvillojnë tryezën e tretë të diskutimeve me përfaqësues të dhomës së avokatisë Durrës lidhur me hartën e re gjyqësore.